E kemi obligim dhe puna është kontributi më i pak të mundshëm që mund ta bëjmë për qytetarët tanë, të cilët fatkeqësisht po mbahen në hall dhe për luftën e shenjtë të Shqipërisë. Si ushtarët tani qytetare, normalisht, sa bashkatisë të protestës bashkë me gjithë familjen dhe gjithë miqtë e dashamirë, për të dëshmuar protestë paqësore, protestë demokratike, ku e shprehim indinjatën më të thellë kundër gjykatës speciale të Hagës, e cila pamëshirshëm dhe padrejtësisht po i mban qytetarët tanë të parë pas vilave. Shumë kosovar, pjesëtar të cilët kanë qenë pjesëtar të UÇK-së, thonë pak noje e vëri për Që sot kaloj një Është protestë paqësore që po që të gjitha në dhe në po luna me shumë po lota në për të thotë se po pigojnë në pjesë. Nëse ne si gra kemi të shprehim indinjatën tonë, të thellë ndaj gjykatës së Hagës, njëri protesta është kundër gjykatës së Hagës, kundër asnjë shteti, qoftë Maqedonisë ose shteteve të rajonit. Ne kemi protestuar është e drejtë jonë legjitime, jemi qytetarë. Do ta shprehim mendimin tonë. Realisht kryeministri Mickoski ka deklaruar se do të duhej edhe shjoj që ashtu dhe i leu ta Nuk ka problem, gjithçka realisht, tash të qenë në teren, janë të krijuar në tash të mëngjesit bashkë me një pjesë të organizatorëve të grave të devasë të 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 cilat i bashkëngjitet kësaj proteste, nuk komentoj deklaratat e askujt, nuk jap deklaratën time, është në rregull, është mirë, është Apeloj të të gjithë ata që po ndjekin alenë nëpërmjet ekranit tuaj, dhe të bashkëngjiten kësaj proteste, proteste e drejtë, proteste që proteste e është në fakt të Nëse ata të në vitin 99 vitet më shqiptar anë të mbuloni se ne nga problem ose ta shprehim shka fatkeqësisht që e po e Ka u se tas kisha qenë ju favore ju për të drejta të barabarta, por për të drejta të barabarta për kombin shqiptar, për territorin e Kosovës, për gjithë ata ai popullat që me vite lita më humbë. Faleminderit.